është kjo një lajmë vërtet? Po, do më thënë, lajmi ka qënë edhe unë jam shprehur vetë, nuk ka pse nuk është bërë lajmë. Kjo e kam shprehur unë që kam patur vështirësi pra në këtë marrëdhënie dhe nuk ka asgjë të keqe të flasësh hapur, por ajo çka mund të them që ne kemi patur fatin dhe privilegjin që njihemi për kaq shumë kohë bashkë me njëri tjetrin dhe kemi një respekt jashtëzakonshëm për njëri tjetrin në thelb edhe për familjet tona dhe e gëzojmë këtë pra respekt të jashtëzakonshëm edhe dhe e kemi transmetuar dhe gocës dhe ruajmë një marrëdhënie shumë të mirë. Dhe jam e fat. Kam një pyetje.